Sot, gazeta më e madhe, me tirajin më të madhe në Europë, gazeta Gjermane Bild, ka bërë jo vëtë një panoram realiste të gjendjes tronditse të Shqipërisë, si një narkoshtet i sunduar nga një qeveri që sillet si band, si gangster, është fjale që përdor gazetari, por ka zbuluar diçka që organet ligjzbatuese në Shqipëri dhe jo vetëm e dim prekosh që në dosjen 184 në përgjimet e Dibrës figuron vetë Edi Rama duke komunikuar drejt për drejt me zyrtar të lartë, duke u konfirmuar, duke u siguruar që skenari manipulimit zgjedhor, vjedhjes votave, i brutalizimit votuesve është zhvilluar pikërisht sipas porosive të tij. Zonja Gjula Meta shpreh se shkrimi është paguar nga paratë e pistave të Partisë Demokratike dhe të opozitës. Keni një koment? Zonja Gjula Meta do të ishte bashkë me zonjën Spiro Pari dhe zonja të tjera në pandehurit kryesor, sepse vetë zonja Gjula Meta është pjesë e dosjes 184, ndërkohë që zonja Spiro Pari duket se është pjesë e dosjes së timit të Xhibrakës. Kështu që njerëz në konflikt interesi nuk mund të përbëjnë asnjë burim të besueshëm as për median, as për qytetarët. Përtej të shkretës Gjula Meta që ja kanë ngarkuar këtë mision të pamundur për të përgjigjështruar gazetën më të madhe të Evropës, e vërteta që mbetet është kjo. Nuk ka njëri në Europë që se ka marrë vesh që Edi Rama ka bler zgjedhjet e vitit 2017 në bashkëpunim me krimin e organizuar. Se parlamenti, kur të mbaroj, unë do t'ju respektoj. Parlamenti është produkt i votës të diktuar nga krimi. E ka diktuar krimi, këtë parlament dhe këtë qeveri. Jemi pra në kushtet e grushtit shtetit.